2000 veta ke live. Prit, prit ta tregojnë çik me çfarë mbaj senin. A do të vishte live-i? No, a e more? E mora, i shkrujta e mora, po s'mu përgjigj, se s'kam telefon me e theva, sa e theva, nuk më punon ekrani, s'kam asnjë numër. Qu, zinga. Po qa, ke shku me kap atë Emilin, a qa? No, më nuk zije me shok më ora, bëra gabim që i shava, vlo, nuk i shaj më. Po për kë ke shku aty? Po rrirë, po në zonat ku jam rritur, vlo. Barking? Po, rëp të shpis na, mu të pallatet jam. Ja, shiko varsen e Milit, ja pallatet e Milit, rë. Po, fix. Futu, hajde futu te live 5 minuta dhe ik. Nuk bëjmë atë gabim, unë, vlla, kam faj vetë, rë, pse kur dola nga burgu, thash, hajde, mbas janë dopsua shokët, rë, po, nuk i ka smuaj më, rë. Se janë fort, ë? Na, barking jam prap si prap, na. Mu të pallatet jam. Po le se dele se Emili kështu më duket se kur s'mush mirë me rëp shtëpie. A doni me pas senin gati me dhe therë? Shi qa paska, e di qa ka veshë, vdek familja ka veshë antiplu. Na, na, Shifeni çik. na. Shifeni pak. Shife ka vesh antiplu. Mu të pallatet jam, rë, hajde. Shife është budallë me antiplume, shikojeni pak. Tregoj antiplumin. Shife. Shifeni me antiplume, vdekshin rëp. Ej, bëj, o Guç, për zotin, për Që ko bëj atë punë për mua, Po, për zotin jam të fol, po bëj kujdes për veten. Po rë të ervi bakri, rë. A erdhi Mili? Po vjen tani, rë. A, man, rrier këtu live kur të vi, a, man, vdekshin rëp rrier këtu, ma nxirre herë në kamerë të Mili. Po bëj një gjë, vlla, prandaj më duhesh ajo gjë. E, për zot, për kokë familjes, pasha Allahun, sa e theva telefonin, nuk punon ekrani, as i numër s'kam. I mban me, shikoj pallatet, na, ti tregoj pallatet e shera, rë, na. Na, pallatet që ka Mili të varse. Are Mili, ti ik takoje Gucci, se thu pastaj s'vjen Gucci, e ka radhën fari mas teje. Mas teje e ke në Bruksel. Po në Bruksel, a do shkosh? Po i kanë Spanjë, rë, me 5 veta ishte spif që iku, rë. Qa thua, re? Për zotin me 5 veta iku, rë. Po pse bën kështu si fort në internet? Me rob shtëpie, edhe unë, për zotin edhe unë jam pendu që u zura me ty atëherë, jam bë pishman. Po mos ki merak vaj dhe unë kushëri jot në vapi rek, rë, fa të Pa lutem, mos vari, e sini marrë. pa vari karin, ja, po mos rrej kështu o burr, se nuk të ka thënë gjë kështu se s'ka Mes ditë. Lushnjës vajta për ty, Gres nuk u duke, O, rë. o Dy bro, minuta larg ishe. mirë, gjo, ti ke shku mes Lushnjës për mu, po. Për zotin po bëj muhabet tamam tash jashtë live-it. Kur ke shku ti Lushnjë, a ishe tu ra shi me ish rop, edhe Futemi, po sa kishe postuar aty vajta 10 minuta më vonë. Jo, unë kam qenë gjumë në orën 6 mas dite jam zgju. Po ikë se postove në story, po dëgjoj pak. Futemi live pastaj se po kry një punë. rë. Po mirë, po bëj kujdes për, o budall, bëj kujdes se redrej se ke kalu i 100 vjet, se do hysh më nëpër burgje për Mila Varikari. Me rop Se shtëpia. do hym burg me Milon, Po si ku shaj vetë shok ti i të qia rop me antiplume hekur me vete, sa e pas ke atë drejt. Ore unë Hellbanians jam, Hellbanians kam qenë, Hellbanians gjithmonë do jem. rë. Ore, Si inshallah, drejt jam, po. inshallah ti është ta kesh për krenari që je, po bëj kujdes për veten, për Zotin. Nuk ka dashni, nuk ka dashni. I ka ik truri, që qa man antiplum ka vesh, vdekshin, rop të ekrin brez, i ka shku Guç, ati Milit i ka shku të tre pallatet në parking. O Mili, dil se të ka ardhë Guçi, ere. O do gjana, je këtu. Me Milin, rë, pse i O kam do shok, gjana, je këtu. ka thënë. Një sekond, një E, sekond. hajde se futemi live pastaj. O do gjanë, më merr pak në telefon Instagram se të kërkon Gucci me patjetër. Prit se do të fus me i mik të mirë, një sekond. Mos i. Ik se do të fus direkt në grup. Hajde se të shkruaj në Instagram. Po. O do gjanë, futu pak te Instagrami se më janë thy telefonat, o bro, nuk kam WhatsApp. Më merr pak në Instagram se do të fusi çik me Gucci. Më merr tash, më shkruaj në Instagram se s'po të gjej dot. Si vjen do gjani me rob shtëpie fishek, ku ti Prit se jam live të të fus pak me Gucci. Shi Gucci është budallë. O Aurel, Ere. a je tu ngju, ça menimi ke për këto Gucci-n e për këto kështu? Që në mirë duket. Fola me këtë shokun që rri ditë e natë, më tha që nuk është aktiv një ka një 2-3 orë se ka për me marrë punë se është telefon. A, qull, ceng, fam. Asën telefonatë. Si se, si mesazh thot po ta përcjell thot, po i them unë direkt thot. Jo, Po se dia është aktiv ajo, se ai përgjigjet direkt, po varet si e ka punën, nga që ka qenë se ishte në koncert datë 27, iku në Zvicër, nga Zvicra iku direkt me koncert tjetër dhe ndoshta do jetë tu flejta ku di gjë si e kam punën. mirë. Hajde, bëj kujdes anë për veten, e budall. Maro punë edhe fut. A ma kur të vija i Mili aty merr herë. Për çfarë, Milin nuk i traftoj Albanians, rë. Albanians kam qenë, Albanians do jem e gjithmonë HB, rë. Nuk vje, po Mili s'është HB e burr. Mili është gangsta. Vetëm mos shani të lutem. Jo, nuk sha njeri, ik, ik se gjona mrapa, hajde. O, brother, Po. qa menimi ke për këtë lloj muhabetesh ti? O, Aurel, a do bëjmë një lojë me dënimin e të dy? A ka sherr Gucci? E, a do bëjmë një lojë me dënim të dy? Qa dënimi? Me qa dënimi, qa... A do dalësh në dritare, ke komshi aty afër? Po. Do dalësh në dritare, do bërtasësh Iko love you. Do dalësh në dritare po hume do bërtasësh 5 herë. Ja qi rob më të fortit tu rreth e qark thuj. Ja qi rob më të fortit rreth e qark, ja qi rob më të fortit rreth e qark. 5 herë. Po. Po hume. Okej. Po ti ke komshi aty? Po kam. Ta re. Si sa re, o pall, më rob shtëpi e kam komshirë. O, Okej, edhe ti atë dënim. Okej, bon çuni mirë, love you. Hape lojën, bo maje dënimin. Ai për herë këtu. re. Për Po herë mirë, të- nuk e di, do dalësh aty në dritare, do i thush, qa jeni këtu rreth e qark, ju qi rob 5 herë. Ja, ja, jam i ashtu, ja. Po si? Mirë, Ja, a kene komshi aty afër, me shku te komshiu me i ran derës me i thu, ore, kam, kam harru, kam fut bokset levatriçe, du i pal bokse. Ja, ja. Si jo, jo. Me herën derës, thë, me, me herën derës, a me herën derës. Po. mirë. Me shku te dera komshiut me thënë ose du bokse ose du farë kosi. Jo, jo, ti, ti, ti bi derës edhe ti ikim rrok. Beto, Për zotin? po, a ke internet deri te shtëpia komshiut? Po, Okej, do shkosh ti do i bish derës. Pa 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 pa, pa do ikësh me vrap. okej. Hape live-in. O çuna, please like edhe share. Ah, ma bëni gjithë like, vesh like, vesh like, vesh like, vesh like, vesh like. Vesh like edhe share, vesh like edhe share, like edhe share. Ec, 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 ec. Shtypeni ekranin gjithë, shtypeni ekranin gjithë, shtypeni ekranin gjithë, shtype, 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 ec, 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 ec. Vesh like, vesh like, vesh like, vesh like, vesh like, vesh like, vesh like. Nuk do i bish Bëni derës gjithë like. për shjot. Apo do më Bëni gjysh gjithë javë jo. like, o çuna. Ah, man, gjithë like. Gifti parë për dy, gifti parë për dy, gifti parë Dënimi për e dy. ke tjetër. Po këtë pra me me bërtit për jashtë. Ah, okej. O çuna, futeni gjithë për dy, për dy, për dy, për dy. Ec, ec, ec. Gjoni pak, o çuna dhe goca. Kush nuk më ka follow? O acid, kush nuk më ka follow? Bëni gjithë follow sa të marr like-et. Gjithë follow dhe hiqeni prap kush nuk do. Veç sa t'i marr këto tre pikshat, se kena me qesh me lot. Ma bëni follow gjithë, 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 gjithë. Shtypeni follow dhe shtypni ekranin tre herë dhe hiqeni kush nuk do. Bravo, bravo, ja, he, shi si bëjnë gjithë follow, sa të mirë jeni. Ec, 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 gjithë like, gjithë. Foli Loes Aurel se ike do marrësh dënimin. Foli Loes Aurel. Like! Bëni gjithë like. Ec, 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 ec. Futuni o çuna, futuni o çuna gjithë, futuni gjithë, futuni gjithë, futuni gjithë. Loj, loj. Ec, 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 ec. Bëni like gjithë, bëni like gjithë, bëni like gjithë, bëni like gjithë. Nuk e gjë bro. Gjithë, gjithë, gjitha pak, gjitha pak o çuna, gjitha pak. Ec, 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 ec. ec, futuni gjithë për tre, për tre, për tre. Vesh like, vesh like, vesh like, vesh like, vesh like. Vesh like edhe share, o çuna. Do na gjë, na gjë mos e lini se sa shumë. A ka herë 2 herë 3 qa... Po e ka, po do dalim për pak. Sa ta për tërë dyshin? Gjitha pak. Shkatrojnë, e, c, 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 gjynë në gjë, gjynë në gjë. Gjitha pak, gjitha pak, gjitha pak. Po pse nga pak, vëlla, po me gjujt shumë e ke bezditi. Po sa të ke mundësi? O ju qifsha familjet ngoju që çoni këto komente, ua qifsha gratë në pjellë, ça të keni? Familjet ngoju ua qifsha. Mamat, baba, ça të keni, o pjellë ropsha, ju qifsha gratë. Ju qifsha rop në pjellë. Po çuna, gjyni në gjë, gjyni në gjë. Ja, hani bllok i ikni si pjellë ropsha, hajdeni me adresa tjera, se ju qiva motrët. Hapni adresa tjera shpejt se ju qiva rop. E të thonë. Shpejt se ju qiva motrët, shpejt adresë tjetër pjellë motrë, shpejt tjetër, tjetër se të qiva rop. Adresë tjetër se të qiva motrët, tjetër rop qirë se të qiva rop. Tjetër se të qiva familjen pjellë, tjetër se të qiva rop. Po, po, çuna, mos na lën të bëj dënim o çuna, vari lesh. Ora 12 e natës me dalë jashtë mirë nderës tjetër. Vari karën. O çuna veç like se kena me kena me çu te komshiu me rast derës. Katrojeni. Mjeteni, ec, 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 ec. Pas ka herë dysh, herë tresh, vari karën. Po nuk i flet lojës ti vllai, prandaj nuk hapet as herë dyshe as herë treshe, duhesh me i fol lojës. Po i kam fol lojës. Duhesh me i fol lojës. Ka mundësi. Gjitha pak o çuna, mos e mos na lini me kaq pikë. O çuna, veç like, veç like, veç like, veç like edhe share, veç like edhe share, veç like edhe share.